Përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim, shpresoj që të jeni të gjithë mirë. Sot kam vendosur të bëj një video për t'ju treguar juve rutinën time të make-up-it. Pra make-up-in që e bëj çdo ditë kur dal të pi ndonjë kafe me shoqe apo me familjar. Po ashtu dua të theksoj se nuk jam një profesioniste e make-up-it. Thjesht dua të tregoj mënyrën se si unë e realizoj make-up-in. Uroj që t'ju pëlqej, vazhdojmë. Kjo është çanta ime e make-up-it. Në hapim dhe t'i marrim sendet që në duhen. Në duhet kjo kuskuq. Në duhet një brushi kjo për highlighter. Në duhet një maskar nga esenca. Në duhet fondatina nga L'Oreal. Brusha për të teksuar mollëzat. Gjithashtu edhe kjo për teksimin e mollëzave. Diçka tjetër. Po, lampë zi nga Flomat për të vendosur porsile. Pashtu na duhet edhe concealer nga Catrice. Diçka tjetër. Po, pambuk për të shtrirë concealerin. Pashtu edhe një eyeliner nga Catrice. Apo Catrice, nuk i dhjë saksi si pojë. Pashtu edhe një brush për të teksuar vetullat. Një brush për të vendosur palet në sy. Dhe gjithashtu në duhet edhe lapsit të cilin nuk po arrit të gjej. Ja, arrita të gjej. Pra është nga She Style Zone. Lapsi vetullave, ka dhe këtë brushën të të krejt vetullat. Ok, diçka nga çanta, mendoj që nuk më duhet më. Më duhet highlighter nga Catrice, nga këtë përdorium. Cilat në ngjyra të bukura, tri nuanca. Dhe po ashtu, paletën nga FB Cosmetic. Kjo ka ngjyrat mjaft të bukura për përditshmërinë natyrisht. Pra, këto të gjitha më duhen. Dhe tani, fillojmë. Para se të fillojmë me make-upin, ne duhet t'i largojmë flokët që të mos na pengojnë me një shnoll të vogël, mjaft kanë kjo. Një. Ok, fytyra duhet të jetë e pastër. Dhe më pas vendosim krem, këtë unë e përdore të Nivea-s. Në këtë metodë e shtrim krema në mënyrë të në metodë si masaj. Pastaj vazhdojmë me lapsin e vetullave. Nëse që e shini dalime. Dhe është të një edhe në pjetra. Dhe kësë e se janë por të vit. Me vitullat. Në ngjyrosjen e vetullave mbaruam
tani, vazhdojmë me eksperimentin e vetë me mamën e kokës. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Mori, Pucha, apo Glusha? Ia si duke, dhe këmët. Pastaj, mërë përsëri concealer, dhe vendosu me kapa concealer. Marim pambuku. Veshti concealer su. Më pas, vazhdojmë me paletën. Marrim edhe brushën dhe vendosim ngjyrën këtu. Marrim Vazhdojmë me eyelinerin. Vendosim vetëm një biz, pak, jo shumë të dekruar. Ta bëjmë të njëjtën formë në syrin tjetër. Okay, me eyelinerin mbaruam. Tani vazhdojmë me fundatina. Unë e vendosi dhe të sa për t'ja dhe një nuancë stilës për vetëm sa një lanë pagës ngjyrë të dyrës. Ne kishim haruar një gjë. Pra, kemi haruar bambukun që është i kontaktime. Një është plutë. Dhe e vendosim me këtë formë, në këtë mënyrë.
faqe ta shihni mirë procesin. Më pas e shtim tani, më vazhdojme me concealerin e vendose kursive smarim pambukun dhe përhapim. Vazhdojmë që të teksojmë rozat e të kubot të esas. Në të ira është kjo e u që i të shimpet e nëse që po dhe në këtë formë marim brushën dhe lekë zë vendosim produkte në rozat. Pas vendosim akës edhe e ba shtu. Në pas vazhdojmë me highlighter, zakonisht e përdori këtë nuancën këtu. Drehet edhe në kamer, më pas vendosim e pakës të funda. Marim edhe një brush tjetër. Kështu kështu. Marim kështu edhe të pakës dhe vendosim. Jemi në regull. Më pas pas kemi haruar të vendosim laps në zi kursive dhe përdori këtë një. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Let's see, let's get it. Let's bounce it. Let's check it. Në fillim do i luim qërë këtë në fakt pakës dhe marim këtë të japim form vetë, lave të ingrejmë
do të kemi kujdes që mos ti ti qem qërti. Mascara. Ngrimin përfunduam. Vetëm në pangës lëkët. Dhe besoj se jemi gati. Uroj që të ketë pëlqyer ngrime. Ok njerës, përfunduam edhe me videon e sotme. Uroj që të ketë pëlqyer. Nëse keni ndonjë ide për ndonjë video, atëherë më shkruani në koment dhe më pas shpresoj që të realizojmë. Nëse je duke më shikuar për herë të parë, atëherë më haro të më bësh like video nëse të ka pëlqyer, follow nëse dëshiron në Instagramin tim, do më bëhej qefi. Uroj që të keni kaluar sa më mirë në këto çaste që më keni ndjekur dhe shihemi me gjëra të reja. Tung tung.